A jeden na proceduren para pravke, na proceduren heti more, ka planuar që ka qenë në Siri, dhe një kohë ka qenë i në paraburgim, dhe në konsultim me mu ka vendosë që të pranoj veprën për të cilën akuzohet. Vetë fakti që ka pranu veprën për të cilën akuzohet, i ka benefitet të përcaktuara me leqë, që do të thotë edhe te masa e dënimit, e cila do të shqyrtohet në shqyrtimin kryesor, e po ashtu edhe masa e ndërprerjes e paraburgimit dhe zavendësimit të saj me një mas tjetër e në rasti konkret me arrest shtëpiak.